Ja kush janë shenjat më të turpshme të horoskopit, skuqen me njëherë. Jo çdo kush është social. Sa herë na ka rastisur të shohim dikë të strukur në një cep të dhomës, apo të heshtur në maksimum. A e keni menduar ndonjëherë se këto janë shenja që flasin shumë për personin në fjalë? Të qenurit i turpshëm, shpesh, keq interpretohet si mendje madhësi tek të tjerët, edhe pse kjo nuk ka asnjë lidhje me të vërtetën. Ja ku po ju surprizojmë me 4 shenjat më të turpshme të zodiakut, që duhet të tregoni kujdes të mos i vini në siklet. Virgjëresha, njihen si jashtëzakonisht shumë të turpshëm. Megjithatë, duhet ta dini se janë praktik dhe observues. Ata i kushtojnë vëmendje gjithçka që ndodh përreth. E ndonë se nuk flasin, dijeni se po dëgjojnë. Gaforia, janë miq të ngushtë ideal, por jo romanca perfekte. Kjo vetëm për shkak të natyrës së tyre të turpshme. Nuk do ta kuptoni dot nëse ju pëlqen apo jo, derisa të vendosni kontakt të vazhdueshëm. Peshqit, shenjë pozitive, romantike dhe tërheqëse, por janë shumë të turpshëm. Nëse edhe ju vetë jeni natyrë e turpshme, nuk do të ekzistojë mundësia e lidhjes me këtë shenjë. Nëse jeni natyrë sociale, mjafton ti përshëndesësh dhe ata do të përpiqen të tregojnë sa munden për veten. Bricjapi, njihen si natyrë tejet e rezervuar kur vjen fjala tek tjetri. Mund të mendoni se janë mendjemdhenjë, edhe pse në të vërtetë shquhen për natyrë sensitive. Në çastin e parë që kërkojnë komfort me dikë, e flakin turpin tej dhe përkushtohen në marrëdhënie.